Presidenti Rus Vladimir Putin dhe presidenti kinez Xi Jinping kanë zhvilluar një bisedë telefonike ditën e sotme, duke riafirmuar kështu partneritetin e tyre. Putin tha se forca stabilizuese e marrëdhënieve Rusi-Kin po bëhej edhe më kritike në sfondin e rritjes së tensioneve gjeopolitike. Ai shtoi se marrëdhënia midis Federatës Ruse dhe Kinës është më e mira në histori dhe mund të përballojë të gjitha testet. Presidenti Rus ftoi Xi në Moskë në pranverën e vitit 2023. Ne ndajmë të njëjtat pikpamje për shkaqet, rrjedhën dhe logjikën e transformimit të vazhdueshëm të peizazhit gjeopolitik global. Përballë presionit dhe provokimeve të paprecedent nga Perëndimi, ne mbrojmë qëndrimet tona parimore dhe mbrojmë jo vetëm interesat tona, por edhe të gjithë ata që mbrojnë një sistem të vërtet demokratik dhe të drejtën e vendeve për të vendosur fatin e tyre, tha Putin. Udhëheqësi rus vuri në dukje gjithashtu një rritje rekord në tregti, pavarësisht nga kushtet e pafavorshme të tregut. Putin tha gjithashtu se të dy vendet do të forcojnë bashkëpunimin midis forcave të tyre të armatosura. Ne synojmë të forcojmë bashkëpunimin ushtarak dhe ushtaraku teknik me Kinën. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.